Kosova ishte bërë gati për fest. Aktivitetet e festës së pavarësisë nisen me mbledhjen e qeverisë. Pavarësia jonë u arrit përmes luftës dhe sakrificës, por pavarësia jonë do të rritet vetëm përmes punës. Jo përmes rrugëve të shkurtra që premtohen nga njerëz jo serioz, por vetëm përmes punës dhe sakrificës. Pas mbledhjes u bën ngritja flamurit të Republikës së Kosovës. Ndërimi flamurit i bën presidentja Kosovës Vjosa Osmani, ai i Shqipërisë Bajram Begaj, kryeministri Albin Kurti, kryetari i kuvendit Glauko Njufsa e komandanti i forcës së sigurisë së Kosovës Bashkim Jashari. Më pas krerët e shtetit dhe lideret e opozitës bën homazhe edhe të monumenti i të pagjeturve, duke vazhduar te vari i ish presidentit Ibrahim Rugova dhe te veprimtari i çështjes kombëtare Adem Demaçi. Homazhe u bën edhe te monumenti heroinat dhe te monumenti i policëve të rënë në detyrë. Aktivitetet për festën e pavarësisë u përmbyllën me pritjen shtetërore të organizuar nga presidentja e vendit Vjosa Osmani. Dhe do të mbeten një realitet i patjetërsuar përjetësisht.